Një tjetër protest masive është organizuar ditën e sotme në shenjë kundërshtie për rritjen e çmimeve në kryeqytet. Ashtu siç dhe ishte njoftuar në rrjetet sociale, tubimi në Tiranë ishte në orën 11, ku qytetarët marshuan drejt kryeministrisë. Kjo është protesta e katërkombëtare, teksa po marrin pjesë qytetarë nga i gjithë vendi. Edhe qytetarët nga Durrësi mësohet se janë bërë pjesë e kësaj proteste, dhe pse nuk ka pasur nisje të organizuar qytetarësh, Durrësakët janë nisur drejt kryeqytetit gjatë paraditës së sotme me makina private. Qyteti i Durrësit ka qenë sot totalisht i qetë dhe lëvizja e mjeteve në Puru ka qenë normale si çdo fundjavë. Prej të mërkurës, qytetarët kanë dalë në protesta nga veriu në jug të vendit, për rritjen e çmimit të karburantit, por dhe rritjes së çmimit të gjitha produkteve ushqimore dhe taksave.